21-vjeçar shqiptar është hedhur nga kati 6 i banesës së tij në Rostock të Gjermanisë për të ikur policisë gjermane. Sipasojë kësaj raportohet se ai ka patur disa thyrje në këmbë, por nuk është në rrezik për jetën, ka transmetuar televizioni në TV. Prokurorët e zyrës për migracionin dhe dy policë kishin vizituar pasdites e djeshme 21-vjeçarin, që e kishte mbyllur derën me çelës dhe më pas kishte kërcyer nga kati 6. Sipas raportimeve, policia gjermane kishte shkuar për ta kërkuar dhe për ta dëbuar më pas nga Gjermania.